Eliza Abdia është një vajzë me shikim të dëmtuar, por që mungesa e dritës së syrit asnjëherë nuk u bë pengesë që ajo të ngjitet lart e më lart drejt sukseseve të reja. Sot ajo solemnisht pranoi Kur'anin e shkruar me alfabetin hebrajt, si dhuratë nga Bashkësia Fetare Islame e Turqisë. Ceremonia e pranim dorëzimit u bën në myftinin e Bashkisë Fetare Islame në Gostivar, ku i pranishëm ishte edhe këshilltari për çështje fetare në ambasadën turke në Maqedoni, Murat Alkan. Kjo pasi që Liza kishte ndëruar se nëse ndonjëherë do të i kthehej shikimi, do ta mësonte librin e shenjtë Kur'anin, ëndër kjo që sot u bë realitet. Shpeshherë kam menduar çfarë do bëja nëse do më rikthehej shikimi. Dhe gjëja e parë që më shkonte në mend ishte nëse më rikthehej shikimi do i lexoja librin e Kur'anit. Për sot jam shumë e lumtur që më ofruan një libër të Kur'anit me shkrimin brajt në mënyrë që edhe unë ta lexoj. Sepse Zoti nuk mund të harrojmë asesi, kur ai nuk na harron neve dhe ne nuk duhet të harrojmë atë. Ju faleminderit shumë për këtë dhuratë kaq të madhe. Kurani në fjalë është i bërë për persona të verbër dhe lexohet me anë të mollëzave të gishtërinjve. Miftiu Shaqir Fetahu e falenderoi Zotrin Murat Alkinin për këtë dhuratë të shtrenjtë që kësaj vajze të re po ja plotësoi një dëshirë për të cilën ajo gjatë kohë kishte ndëruar. Me këtë rast tha miftiu, Eliza ka mundësi që të dëshmojë edhe për njerëzit tjerë që nuk kanë asnjë pengesë, se nëse ekziston dëshira dhe vullneti, çdo gjë mund të bëhet. Sot patëm një rast të veçantë dhe të jashtëzakonshëm. Vajzës Eliza Abdia ju dhurua një Kur'an, pra një mushaf i veçantë për njerëzit të cilët janë me shikim të dëmtuar. Këtë dhurat jashtëzakonisht të vlefshme e kemi nga Dianeti i Bashkisë Islame të Turqisë, të cilën sot këtu në muftinin e Bashkisë Fetare Islame të Gostivarit e dorëzoi këshilltari për çështje fetare në ambasadën turke, Zotri Murat Alkani. Ne i falenderojmë mushavirit ton të ndëruar për këtë vepër të madhe. Është rasti i parë këtu në vendin ton. Eliza Abdies i dëshirojmë shëndet të plot, jetë të gjatë dhe jemi jashtëzakonisht të lumtur për vullnetin e madh të Eliza Abdiut, e cila edhe pse është me shiqim të dëmtuar, vullneti i saj është shumë i madh që përveç tjerash dëshira ka qenë që ta mësoj edhe leximin e Kur'anit famlar. Ndërka që Murat Alkan, këshilltar për çështje fetare në ambasadën turke në Maqedoni, tha se sot është një datë historike, pasi që është hera e parë që një erë me shikim të dobët në Gostivar, por edhe në Maqedoni, do ta ketë mundësinë të lexoj librin e shenjtë Kur'anin famlar në alfabetin brajt. Bugün Kuzey Makedonya'da tarihi bir günü birlikte yaşıyoruz. Sot në Maqedoninë e Veriut po e përjetojmë së bashku një datë historike. Sa kam unë informata, kjo është hera e parë që një motër son me shikim të dëmtuar i mundësohet ta lexojë Kur'anin Kerimin me alfabetin brajt. Sot jemi mbledhur që të dhurojmë një Kur'an i cili është i dedikuar për këta njerëz dhe ne si shtet e menduam që në Maqedoni për herë të parë të dhurojmë në Gostivar, i cili është më meritor. Shpresojmë që miftinia e Gostivarit së bashku me mësuesen Njusra Hafzi do t'ja mësojnë Elizës leximin e Kur'anit. Syt mund të mos shikojnë, por mos t'i verbojmë edhe zemrat. Gishta do i përdore, ma ata mund të lexojë dhe do të udhëzohet. Zoti neve na mbrov nga verbimi i zemrave dhe të gjithë vëllezërve dhe motrave që kanë pengesa të ju ndihmojmë. Prezent ishin edhe mualimja zonjusha Yusra Sagiri Hafzi, te e cila Eliza edhe ndjek mësim besimin islam. Kujtojmë se Eliza Abdia, pavarësisht pengesave që kanë i shikim, nuk e ka ndaluar asgjë për të marrë pjesë në evenimente të ndryshme, dhe ky i fundit është një tjetër motiv, jo vetëm për të, por edhe për të gjithë shoqërinë, se vullneti i kombinuar me insistim dhe punë të paloshme, mposhtë të gjitha sfida dhe prodhon vetëm sukses.